Vull është titulli i filmit të ti të fundit. Është duke e punuar edhe një dokumentar të metrazhit të gjatë, i cili është gati për të bërë. Drejton një projekt për trajnimin për film të trinjve nga Kosova në Tiranë. E që ky projekt ka emrin Skena. Do të botoni librin e ti të gjashtë, tani së shpejti. Katër nga këta e në lidhje me filmat. Do të lasim për gjitha këto nga pak, po kryesisht për filmin Vull, një temë interesante për Kosovën. Aty do e kemi tekstin. Shumë temë interesante. Lidhje me vizat, që është jepën vizat. E që po arrinë suksese në botë, ka marrë qmimin e 13 me radhë në një festival kësaj here në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po flasim për punën e Valmir Tertinit, i cili është drejt për drejt, se nuk është në Kosovë hiq, e ka lënë Kosovën për Shqipërinë. Përshëndetje, Valmir. Përshëndetje. Si e? Po mirë. A ma mirë këtu atje? Jo, këtë tja diasporë, sa? Nuk është diasporë Shqipëria për Kosovën ose anasjatës? Ma mirë është aty ku respektohesh edhe ku gjen veten. Absolutisht po.